Tek qendra komunale këtu në Mitrovic, ku dje u ndërprej, pra me vendim të prokurorisë themelore në Mitrovic, u ndërprej procesi numërimit të votave pas tensioneve dhe gabimeve që u gjetën në flet votime, pra numri serik në për flet votime nuk përkajke, nuk u përshtatke me numrin e vend votimit ku ka shku me votu një qytetar këtu në Mitrovic. Tash në ora 16 prokuroria themelore, pasi që i ka trajtu gjitha provat që i ka marrë edhe i ka zhvillu hetimet e para, atëhere kanë lëshu urdhëres prokuroria themelore në Mitrovic që me rifillu numrimi i votave në këtë qendër komunale të numrimit këtu në Mitrovic. Tash në ora 16 vetë se pritet me ardhë komisioneret edhe vëzhguesit edhe me vazhdu komplet procesi i numrimit aty ku ka mbet djetë. Zyrtarë policor janë jashtë qendrës komunale të numrimit këtu në Mitrovic qysh prej mëngjezit, kur kemi ardhë me ekipin e Gazetës Nacionale, kemi më afru edhe tek qendra e sportit, pra tek çike qendra komunale e numrimit, edhe me pa nëse ka nis procesi, edhe nëse na lejojnë me marrë pamje prej mrena. Mos harrojmë me cek, në vendimin urdhëresën e prokurorisë themelore në Mitrovic që ka lëshu aty ceket shumë mirë. Urdhërohet rifillimi i numrimit të votave në këtë qendër komunale në Mitrovic, por që duhet të jenë prezent 2 polic hetues të caktuar prej prokurorisë themelore në Mitrovic. Hajde shkojmë edhe marrim pamje prej afër. Qysh po shihet komisionerët edhe vëzhguesit që kanë ardhur në sallën ku ka me rinis numrimi i votave, ku po shihet tashmë jemi brenda qendrës komunale të numrimit, derisa është kry procesi i evidentimit gazetarëve që kemi hi, edhe vëzhguesve të gjitha partive gjithashtu. Komisionerëve që kanë nis punën e tyre, ashtu qysh e ka cek urdhri i prokurorit të shtetit, pra prej prokurorisë themelore në Mitrovic, që 2 polic hetues me qenë prezent non-stop në këtë qendër komunale të numrimit, pas tensioneve që ndodhen dje, ashtu edhe ka ndodhur, është zbatu urdhri, 2 polic hetues janë në fillim të sallës edhe për çdo problem që hasin vëzhguesit ose komisionerët gjatë procesit numrimit mund të drejtohen tek ta.